Dhe ata që i ka kërkuar antimafia italiane, që janë kërkuar për ekstradit, ende arrestimi ka kaluar një vit, gati një vit e disa muaj, dhe arrestimi, domethënë ekstradimi i tyre nuk është bërë i mundur drejt të shtetit italian, sepse drejtësitë shqiptare është akoma dhe më vështirë për të sjellë personazhet këto. Në 11 dhjetor të vitit kaluar, po në Dubai do të arrestohej Plauren Dervishaj. Ai akuzohet nga SPAK për vrasjen e Vajdin Lames dhe Klodian Saliut, ngjarje të ndodhura në vitin 2005. Dervishaj u lirua disa javë më vonë në një mas sigurie më të lehtë. Ende edhe sot, ai nuk është ekstraduar në Shqipëri për shkak se nuk ka një marrëveshje mes dy vendeve. Këta personazhe arrin të marrin studiot më të mira të avokatisë dhe të paguajnë garanci pasurore disa milion dollar për të përfituar një mas më të lehtë. Kur kjo arrihet, ata qëndrojnë të pashqetësuar në këtë vend dhe autoritetet tona e kanë të pamundur të bindin gjykatat në Dubai se ata duhen ekstraduar. Deri tani autoritetet tona janë përpjekur që të shfrytëzojnë marrëveshjen që kanë vendet anëtare të Interpolit, pra të bëjnë ekstradimin për Interpolit. Por ka qenë vështirë, thash, sidomos ato bosë që janë kapur atje, personazhe botës krimit, të cilët kanë dhe sasi parash në gjendje, kanë kapur studi ligjore shumë të forta në Emirate, kanë paguar shuma në, si garanci, pra ka vendosur në gjykat shuma shumë të mëdha, edhe disa milion euro, për kryesisht atje në dollar, në fakt, edhe disa milion dollar, për të mos, për të penguar ekstradimin e tyre. Pra, në, me sa informacion kam unë, aktualisht ka personazhe të botës krimit shumë të kërkuar në Shqipëri, të cilët gjenden në gjendje arresti atje, në arrest në burg, në pritje të ekstradimit, dhe ndërkohë autoritetet tona nëpërmjet Ministrisë të Jashtme, Ministrisë të Jashtme të Emiratëve Bashkuara po përpiqen që ta realizojnë ekstradimin. Kemi personazhe të tjera të cilët janë arrestuar për qëllim ekstradimi për llogaritë të Shqipërisë, por janë në gjendje të lirë ose në gjendje arresti shtëpie atje, pra nuk janë ekstraduar sepse kanë kapur një studio të fortë ligjore. Pra, gjithë ideja është ai personazh i botës krimit që ka hequr ca para me një anë për ditë zezë, ato para i hynë punë në Emiratet Bashkuara. Në 29 maj të këtij viti, u arrestua në Emiratet e Bashkuara Arabe Florence Çapja. Ai akuzohet nga prokuroria shqiptare për vrasjen e Gentian dhe Nezir Beqirajt, babe bir, ngjarje ndodhur në Elbasan në vitin 2012. Të dy personat u vranë në shtëpitë e tyre dhe motivi kësaj ngjarje të rëndë ishte hakmarrja. Ashtu si në dy rastet e mësipërme, disa javë pas ndalimit, Florence Çapja u la i lirë. Dosja për personat e tjerë, të akuzuar ndërta edhe Ardian Çapja, është dërguar në gjykat nga SPAK, por Florence Çapja nuk është në bankën e të akuzuarve. Këto janë vetëm rastet publike që dihen se kanë përdorur këtë vend për t'ju shmangur ekstradimi drejt Shqipërisë, aty ku i pret përballje me akuzat nga më të rënda që parashikon kodi penal. Por agjencitë ligjzbatuese kanë të pamundur të dinë se sa shqiptar personazhe të njohur të botës së krimit fshihen në Dubai apo në Emiratet e Bashkuara. Një pjesë e tyre udhtojnë me identitete të rreme, me pasaporta të vendeve të Bashkimit Evropian, gjë që mban të fshehur identitetin e tyre dhe për më tepër aktivitetin. Ne kërkuam një intervistë nga policia e shtetit pikërisht për këtë problematik, por deri në transmetimin e këtij emisioni, reagimi nga ky institucion nuk erdhi. Në Emiratet e Bashkuara që prehet që të mos e para mos sonojnë dhe mos kenë probleme me autoritetet, sepse ndryshe rrezikojnë qëndrimin e tyre, dhe së dyti të drejtojnë biznesin nga aty. Prandaj shumica keni parasysh që bosët tashmë të grupeve shqiptare të organizuar që merren me kokainën nuk e prekin produktin vetë. Prandaj ky është koncepti që pse ne kapim sasi të mëdha dhe themi si skapet bosi në Durrës. Nuk shkoi ai kur zbret, kur ngarkesën. Ai nuk është fare. Ai e ndjek operacionin nga shumë lart. Dhe sot, të paktën nga kërkimet që un kam bërë vitet e fundit, më rezulton që ne kemi grupe të trafikut të kokainës që kanë sot të ardhura, unë shpeshherë kam theksuar që e kalojnë buxhetin e Ministrisë së Brendshme, po kanë 150 milion, 200 milion euro, të cilët janë vendosur aty, në ata vendosën të bëndin dy ndryshime. Së pari të qëndroni larkë syrit medias dhe të kërkonin medjave që mos i ekspozoni, dhe së dyti të jetoni në vëndit ku ata të ishin të lirë, mos ishin në kërsnimin e arrestimit nga autoritetet, pra nga policia,
dhe së dytit mos ishin nën kërcënimin e kundështarëve të tyre, të cilët mund t'i godisin. Një tjetër pikpyetje që shtrohet në një situatë të tillë është se si këta personazhe janë një hap për para policisë, prokurorisë dhe gjykatave në Shqipëri. Ata rrinë të largohen nga vendi ditë, madje orë përpara se gjykata të marrë vendimin për t'i arrestuar. E gjithë kjo shpjegohet vetëm me fuqinë ekonomike që kanë këto struktura kriminale, buxheti i të cilave arrin në qindra milion euro që vijnë nga trafiku i kokainës. Ata arrin të blejnë informacione nga disa institucionet të sigurisë, madje interesi i tyre është shtuar për çdo lloj institucioni. Në këtë formë, ata kanë ngritur një rrjet i cili i mundëson që të jenë gjithmonë një hap para policisë, prokurorisë dhe gjykatës. Mendimi i këtyre institucioneve për t'i prangosur dhe puna për të arritur në këtë përfundim shumë zohet me zero, pasi ata largohen nga vendi si qytetar të lirë. Një nga elementet që dëshmon se çfarë niveli ka një grup i krimit organizuar, është pikërisht investimi që bën ky grup kriminal për të siguruar informacion. Pra, informacion jo thjesht për kundështarët e tij, por informacion për të qenë një hap para lëvizjes autoriteteve ndaj tij. Pra, ata korruptojnë brenda radhës policisë, brenda radhëve të drejtësisë për të patur informacion se nëse ka hetime në drejtim të tyre, nëse ata nëse për ta ka dardhur një informacion qoftë nga jashtë vendit i cili mund të ndikoj në fillimin e një hetimi, nëse ka plane operacionale për vëzhgimin, mbajtjen nën kontroll ose arrestimin e pjesëtarëve të organizatës tyre, apo nëse ka vendime gjyqësore të cilat merren në sekret, të plot, pikërisht për këtë gjë, për të shmangur rrjedhjen e informacionit. Rastet e fundit kanë dëshmuar qartësisht se ata kishin informacion përpara se gjykata të merrte vendimin në sekret. Plot. Pra praktikisht, në momentin kur prokurori po shkonte në gjykatë për të kërkuar urdhër arrestin, në të njëjtën ditë, 8 orë para këtij veprimi që bënte prokurori, personazhi fluturoi nga Shqipëria dhe fluturoi me gjithë familjen, u largua. Pra ata janë interesuar që në pozicione kyçe në agjenci të veçanta, në policinë e shtetit, në shërbim informativ, madje edhe në tatime dhe në doganë, të kenë njerëzit e tyre të cilët t'i informojnë në kohën e durë, se gjithë ideja është informacioni t'i jepet në kohën e durë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.